Konferenca e kryetarëve u mblodh mesditën e së mërkurës rreth kërkesës së opozitës për shtyrjen e afatit të komisionit hetimor për çështjen e ish-ministrit të Brendshëm Sejmir Tahiri. U hodh poshtë nga majoranca me justifikimin se pas ka kaluar sipas rregullores afati për kërkesën e shtyrjes së afatit. Në kushtet që ka 2 muaj që komisioni i ka marruar mandati, e Partia Demokratike bashkë me LSI-n, pra grupet parlamentare, të sjellin në formë siç e kërkon kushtetuta dhe ligji kërkesën përsëri, me qëllim që të vijojë procesi hetimor siç e duan ata. Ne jemi të vendosur do të arribojmë kërkesën, komisioni do të ringrihet dhe kësaj pune do të shkojmë deri në fund. Sa do të përpiqen ta pengojnë. Pjesë e kërkesës së Partisë Demokratike ishte edhe mbajtja përgjigjes së institucioneve të cilët nuk kanë vënë në dispozicion të këtij komisioni dokumentacionet e nevojshme për kryerjen e hetimit parlamentar. Arsye kjo sipas Elis Blu, pse komisioni nuk ka zhvilluar mbledhje gjatë kohës kur ka qenë i konstituuar.